sa pozitë madhështore që është kjo dhe sa gradë e lartë që është. Kur krijesa e njeh krijuesin e vet. Kur krijesa e njeh krijuesin e vet, Zotin e vet, atë që e ka sjellë në ekzistencë. Kështu ai njoftohet me madhrinë, bukurinë dhe madhështinë e tij. Njoftohet me emrat e tij të bukur dhe vërtetësitë e tij të larta, në ndritën e argumenteve që kanë ardhur në librin e Allahut dhe në sunetin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Robërt e Allahut. Në librin e Allahut Jalla wa Ala ka ajete të shumta dhe tekste të shpeshta në të cilat bëhet thirrje për ta njohur Allahun, për të njohur emrat e tij të bukur dhe vërtetësitë e tij të larta. Dhe në to sqarohet se çfarë gjurme ose çfarë gjurmë të lavdishme, çfarë rezultate të suksesshme dhe çfarë përfundimi të bukur i sjell njeriu kjo njohje. Allahu i madhruar thot: "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha." Allahut i përkasin emrat më të bukur. Andaj thirreni me to. Andaj thirreni dhe lutjeni atij me këto emra. "Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun." Dhe largohuni nga ata që i shtrembrojnë emrat e tij, ata do të ndëshkohen për çfarë kanë vepruar. Gjithashtu thot: "Qul ud'u Allaha aw ud'u ar-Rahman, ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna." Thuaj, thirrni Allahun ose thirrni të gjithë mëshirshmin, me cilin do emër që ju e thirrni atë, ai ka emrat më të bukur. Gjithashtu thot: "Hu Allahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash-shahada, huwa ar-Rahmanur Rahim." Ai është Allahu, përveç të cilit nuk ka tjetër kush që meriton të adhurohet. Ai është që e di të padukshmen dhe të dukshmen. Ai është i gjithë mëshirshmi, mëshiruesi. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, al-Malikul Quddusu as-Salamu al-Mu'minu al-Muhaiminu al-Azizu al-Jabbaru al-Mutakabbir. Ai është Allahu, përveç të cilit nuk ka tjetër kush që meriton të adhurohet. Ai është el-Malik, sundimtari i pushtet plot dhe me autoritet të plot. Ai është el-Quddus, i pastërt nga çdo mangësi. Es-Salam, ai të cilin nuk e ka asnjë emet. El-Mu'min, dhënësi i sigurisë. El-Muhaimin, ai që ka autoritet mbi gjithçka. El-Aziz, i plot fuqishmi. El-Jabbar, i imponuesi dhe rregulluesi. El-Mutakabbir, krenari madhështor. Subhanallahi amma yushrikun. I lartësuar është Allahu mbi gjithçka që ja shoqërojnë atij, që ja bëjnë atij ortak në adhurim. Hu Allahu al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwir. Ai është Allahu i adhuruar i vërtet. El-Khaliq, krijuesi i gjithçkaje nga asgjëja. El-Bari, shpikësi i gjithçkaje pa pasur shembull paraprak. El-Musawwir, ai që çdo gjë i jep trajt. Lahul asma'ul husna, atij i përkasin emrat më të bukur. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard. Atij i bëjnë tasbih gjithçka që ndodhet në qiell dhe në tokë. Atij i bëjnë tasbih, do thotë e përlëvdojnë, e dëshmojnë pastërtinë dhe lartësinë e tij mbi çdo tëmet, gjithçka që ndodhet në qiell dhe në tokë. Wa huwa al-azizul hakim, ai është i plot fuqishmi, i urtë.